Lediana dhe Mevlani ishin një nga çiftet më të dashura për publikun, gjatë kohës së përputhen në sezonin e dytë. Ndo nëse dollën bashkë nga emisioni, ata o duk se undan përfundimisht pak javë më pas, e që atëherë nuk i kanë kursyer thumbat mes tyre. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Por çfarë i ka mbitur peng me Vlanit nga përputhen? Në fakt pritej që të lidhej pikërisht me Ledianën. Në një emision ai ka treguar se nuk ka asgjë pas sharuar nga edicioni në të cilin ka marrë pjesë, megjithatë personit që do të donte të kishte një përballje është Lediana. Jam i hapur për çfarë do lloj përballje. Do doja të kisha një të tillë me Ledianën, sikur kjo të ndodhte edhe në përputhen prime, tha ish konkurrenti. Pyetja së moderatorës nëse i ka ardhur ftesë për këtë përballje, me Vlani është përgjigjur. Akoma nuk ka ardhur ftesë nga produksioni. Lediana nga ana tjetër tregoi pak javë më parë se me Vlanin ka mbyllur gjithçka. Madje tregoi se i ka bërë blok dhe se nuk do shironte të komunikonte me të.